Radha për tu vaksinuar ende nuk ka ardhur për personat e moshuar. Deri atëherë ata duhet të regjistrohen përmes aplikacionit dhe të presin thirrje nga Ministria e Shëndetësisë për të shkuar në qendrat e vaksinimit. Por mënyrën e regjistrimit përmes aplikacionit online po e shohin të komplikuar të moshuarit, të cilët edhe sot u paraqitën në qendrën e vaksinimit, por u kthyen mbrapsht. Na than me shku mu regjistru nëpërmjet linkut kush ka mundësi mu regjistru, kush din mu regjistru, edhe na thrasin. Jo se kem kërkon, veç duhet vetë mu regjistru. Qysh për na vjen shtirë, menzi po vim të i këtu. Pa laj mas pori natë moshmit nuk kemi telefonat mirë. Na i mojmi do telefonat jesë që s'mujmi mu regjistru ase dikun se s'po shumë mirë në vjetërsia, është në pyetje. Faj Koti, zëdhënës për medje në Ministrinë e Shëndetësisë, thot se për aplikimin online do të jepen udhëzime nga Ministria e Shëndetësisë ditëve në vazhdim. Për personat e moshuar, cilët mund të mos jenë përdorues të mirë të teknologjisë informative, normalisht që do të japen udhëzime edhe nga Ministria e Shëndetësisë, por ata do të ndihmojnë edhe nga familjarët e tyre se si të aplikojnë dhe që në momentin që kemi paralajmëruar një platformë të tillë, kemi parë shumë nxënës, student, ose familjarë që janë interesuar për prindrit e tyre se ku ata duhet të aplikojnë që të bënë pjesë e listave që do të vaksinohen. Koti u bën thirrje qytetarëve të moshuar të mos shkojnë në qendra të vaksinimit pa u telefonuar paraprakisht. Sipas tij, me të përfunduar cikli i vaksinimit të punonjësve shëndetësor, do ta kenë mundësinë të vaksinohen edhe ata. Ndërkohë në palestrën 1 tetori edhe sot ka vazhduar procesi vaksinimit për personelin shëndetësor. Aktualisht deri më tani që nga dita parë janë të vaksinuar 417 persona, vetëm sot kanë qenë të vaksinuar deri në këtë moment që ne po flasim 103 persona, me shpresë që ky numër sepse i kemi të ndarë listat që është i patë edhe që në fillim atje tek tavolinat e recepcionit. Pas 13.000 dozave të shpërndara për punonjësit shëndetësor, pritet që vaksinimi të fillojë për personat mbi 80 vjeç dhe ata me sëmundje kronike për të cilët janë darë 11.000 doza të vaksinës AstraZeneca.